Sí. Ah, 2023 në fakt ka qenë i mbushur me plot. Nëse do flasim në aspektin e televizionit, ka patur mjaft të zhvillime që nuk do donim t'i përmendim sepse sapo ka kaluar tashmë dhe le ta nisim me pozitivitet, por që ka qenë edhe ka patur edhe momente të bukura për mua personalisht. Un vija nga një emision mëngjesi dhe papritur 2023-i më solli në një departamentin e lajmeve. Departamentin si të duket me departamentin e lajmeve? Tregot vërtetën se shiko, njerëzit kisha bërë, jo, e kisha bërë edhe më përpara, por që ideja është që më pëlqen. Është diçka të cilën unë e bëj me shumë dëshirë. Publiku pastaj e vlerëson nëse e bëj mirë apo se bëj mirë. Por mendoj që deri diku Sonila përpiqem të jap më të mirë. Lodi mos na ndërprit të lutem. Kur si rrin këtu ë? O zot. Nëse ke vërtet. Po jo, e di çfarë ndodh, sepse un gjithmonë vi i fundit në mbledhje për shkak se je në emision në mëngjes. Kjo është një shpifje. Bështes kolegun. Jo, është një shpifje se s'vi fare ndonjëherë. Sepse mbaron emisionin përpara se të fillojë mbledhja. Po mbaroj po. Po duhet të përgatitet disa. Jo, po slogani i emisionit tim është aty fillon mbaron emisioni po fillon misioni. E kupton, kështu që unë vë pak në vi punë dhe vi gjej aty kështu të shkatruar fare, njëri këtej tjetri një xhup, një çantë, siç e keni sot, ë? Si? Sonila mund të vazhdosh bisedën aty ku e le, sepse Klodi nuk mund t'i mbushte gotat e verës. Po tani ju e dini që unë harroj shumë edhe unë nuk e di fare se ku e lam. Klodi mendoj se... Më falë, unë s'pyeta e do një të kuqa apo të bardhë, për kjo bardhë është ujë, sa për kështu që një po jam të kuqe. Mos e zbulo të gjitha sekretet, Klodi Garaj. Jo, e dua për vete, është verë, po e dua për vete. Okej, Isa. Na tregot diçka Isa nga 2023-i. Jo lajmet, se besoj që të gjithë i kanë marrë vesh lajmet në përkronikat informative, duam diçka që njerëzit nuk e din. Po, 2023-i ka qënë për mua e viti shkëllqyër, me thëmë të drejten. Shpifje. Kjo është një shpifje. Kjo është një shpifje. Kjo nuk është një shpifje, kjo është një vërtet. Aha. Të falenderoj, Klodi. Po, e thyet s'ka gotë tjetër. Faleminderit. Jesë mos i lejo të të... Nuk e di që atë tregoj që publiku nuk e di në fakt, Sonila. Më pyeti ndonjë gjë sepse po na tregon diçka pra nga jeta personale si poetën, si poetën, ë? Dëgjoj, kam shumë gjëra nga jeta personale që s'do t'i ndash me publikun. Nuk do t'i ndaj këtu. Po pse? Po sepse hajde këto. Vazhdo ti, nuk eci me mua. Siklajda. Për mua e njëjta gjë për punën nuk dua që të flasin sonte. Absolutisht jo. Besoj 2023 i ka treguar gjitha zhvillimet dhe nuk besoj se nata e sotme do të jetë pikërisht për këto, por padyshim një vit i me plot angazhime, qoftë në punë ashtu si kundër edhe personale, një vit shumë i bukur do ta quaja 2023. Gisela? Unë do ta quaja i vështirë ashtu siç edhe kam thënë. Ka pasur momente që kam djerë ato ullje ngritjet, duke shënë se jam dhe re në punë. Edhe mendoj se ka shënë i vështirë, presë që 2024 të jetë pak më i bukur në gjitha aspektet, jo vetëm në punë. Pak si shumë, jo vetëm pak. Albin? Mirë, vit i vështirë, po për mua të paktën unë e konsideroj të suksesshëm për faktin që kam filluar unë kam filluar këtë vit te Ora News. Fati më i mirë ka ardhur në një redaksi të shkëlqyer. Ke realizuar një ndër ëndrat e tua më të mëdha. Me patjetër, fakti që unë shkela në studion e lajmeve, kam dhënë lajmet për herë të parë, të paktën për karrierën, për anën e punës, mendoj se është një nga emocionet më të veçanta. Nuk e di nëse do ketë një vit tjetër që të përjetoj një gjë të veçantë, ishte më vërtet shumë. Po dikësh televizion tjetër, ashtu do edhe ai viti tjetër. Nuk është si nuk është. E dinte, e para sa rrohet asnjëherë. Thank you.